Jam shumë i kënaqur me që ka lënë një kohë shumë e gjatë. Jam shumë i kënaqur nga kryeqytetari i bashkisë dhe i komisioni i sportit, i cili u kujtu për moshat e mëparshme të viteve 70-80 që kontribuan për klubin sportiv Vllaznia, i cili ishte masa azez për bregdetin e Shqipërisë, sidomos për Vlorën, për Sarandën, megjithëse kishin shumë masivitet në me kualitete, me shpirt gare, me një trajner i çmuar si Shoaib Mehmeti, arritëm që korrim suksese edhe dominonim mi ta. Edhe një rezultat pozitiv që me një vinivend që kishe në Shanghai, që u bën vitin 1975, dhe vetmit notar që morë me medalje bronzit vend tret në 37 shtete, ishte unë dhe Indiri Rakshastani. Faleminderit shumë për intervistën, ju faleminderit.